Mirëmëngjes të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve në fokus. Për ngjarjet kryesore do të jemi fillimisht me titujt kryesor. Dje u konfirmua vdekja në Le Pens e çiftit Pacolli dhe djalit të tyre sot familjarë të rrëfejnë ngjarjen tragjike që ndodhi derisa ata vinin për pushime në Kosovë. Vëllau i gruas e cila vdiq tregon se si mësuan për tragjedinë. Ata kishin kërkuar informata nga ministria ankon për çasjen e autoriteteve maqedonase. Banorët e Ferizajt pretendojnë se punimet e një objekti banesor në rrugën Gëzim Saiti po a dëmtojnë shtëpit. Këta ankohen në komun nga shoqëria civile vlerësojnë se në këtë rast u shkel ligji për planifikimin hapësinor, prokuroria nis hetimet. Arrestohet edhe një i dyshuar për sulmet ndaj gazetarëve në Veri, këto veprime të policisë së Kosovës nuk po u pëlqejnë servët të cilët sot protestuan, familjarët e atyre që përfunduan në pranga mbajtën fjalime. Gjendjen e monitoruan kfori e policia që nuk kursyen përshëndetjet mes vete. Nuk mungon në ditën e çlirimit të Podujevës, kryeministri Kurti madje përuron një qerdhe. Këto aktivitete i pëlqyen, por jo edhe pyetjet e televizionit shtat për dialogun. Ai thotë se drejt kryeqendrës evropiane do të thoj vetëm kur të viziton policët e rrëmbyer, po ja kërkon që Kurti e vuçish të takohen këtë javë. Rreshjet e vazhdueshme të shiut i lan banorët e fshatit Drenos të Prishtinës pa kulm mbi kokë. Shtëpia e familjes Berisha është e pabanueshme. Tash e 4 ditë dëme u shkaktuan edhe nëpër Sera ku fshatarët kanë të mbjella presin për krahje nga komuna. Realizoni ëndrrën tuaj të shtëpisë në mal. Blej shtëpi malore për 5 vite me këste vjetore pa interes. Qendresa Resort, Arton, Novopërt. Me ngjarjen tragjike të së shtunës që u ndodhi familjarëve të tij nuk po arrin të pajtohet Gjavit Visoka, vëllai Merita Pacollit. Ky në një rrëfim për televizionin shtat, sot deklaroi se djali që i shpëtoi aksidentit është në gjendje të rëndë emocionale. Visoka foli edhe për angazhimin e ekipeve të kërkimit në këtë tragjedi. Dhimbja që po e përjeton pas tragjedisë që i ndodhi, po janë dalë fjalët në gjysmë. Gjavit Visokës, aksidenti së shtunës në Le Pens mori motrën, nipin e dhëndrin. Rruga për në vendlindje Merita Ermal Pacollit ju kthye në tragjedi. Ata kishte shkuar për t'i marrë krye familjarin Aim Pacolli, cili po ashtu vdeq. Me ta ishte edhe djali madhi familjes shkëlqimi që në ato momente po voziste makinën. Gjendja emocionale këtij të fundit është mjaft e rëndë pas kësaj tragjedie. Se si e morën vesh për ngjarjen që u aktheu gëzimin në hidhrim e tregon vëllai Meritës. Po nisha me familje, dojna në mashku në vizit, edhe në thiri vëllau afrimi, tu kojt, se kuptojshë edhe në ola kjerën, dhe që të cilë ka dhëmë qako. Ta Merita të arta në pej shkupit, jenë roha një belevenci. E ndim, familja kërkojnë nga Ministria Punve të Brendshme gjersa ekipët e kërkim shpëtimit, madje arritën para familjarëve në vendngjarje. E kom kontaktue Ministrin e Punve të Brendshme Gjelal Sveqi. I shkom me nej familjare, ta gjerë të këtu e në punë shtetit, ta punë të mija personale, atë mija të. Para me e kam rritë të vendngjarjes, edhe jem takua me vlonë, kërë nga shku atje, zdishë. Për Macedonë, jo veqone edhe jo për këtë qytaria din qëfar rrace e Macedonë, qëfar rrasodje. As japshin kontakt. Mes punës e palotshme të ekipeve, vëllai të ndjerës shprej një paknasi për autoritetet macedonase. Falenderoj shumë misi speciale, policisë Kosovës, fitin, rësone, fësëkëne, shpetim tartë, se tunë të gjëtën. Se neglijimi i Macedonëve është e fjola popullore mos meç më të kojtë Stambulli. Ta shkure gjetën makinën, u pajka e gjelozia. Varimi tre familjarëve Pacolli pritet të bëhet pas ditën e së martës.
Ndërkohë njësia për kërkim shpëtim në kuadër të forcës së sigurisë së Kosovës është duke vijuar operacionin për kërkim të një gruaje që u hodh nga ura e fshajt në lumin Drini Bardh. Zëdhënësi i drejtorisë rajonale të policisë në Gjakov, Sheremet Eleza, i tha se deri mëngjesin e së hënës nuk ka ndonjë të re në lidhje me rastin. Kërkimet janë duke vazhduar nga njësia për kërkim shpëtim e FSK-s. Deri në këto momente nuk ka ndonjë epilog lidhur me rastin. Për informimin tuaj, FSK është duke kryer kërkime që nga dita e parë, deklaroi Elezaj. Mëngjesin e së premtës, një grua 59 vjeç me inicialet AM nga Prizreni ishte hedhur nga ura e fshajt, ndërsa gjërat e saj personale kishin mbetur tek ura. Rreshtet e fundit të shiut kanë bërë që niveli i Drinit të Bardh të rritet e gjithashtu të jetë edhe më i rrëmbyeshëm se zakonisht. Ndërtimi një objekti banesor po u pengon banorve të rrugës Gëzim Sahiti në Ferizaj. Madje këta pretendojnë se po u dëmtojnë shtëpitë e tyre nga punimet. Për këtë çështje ata u ankuan në komunë e prokuroria themelore e Ferizajt ka nisur hetimet. Në këtë gjendje ka përfunduar muri i shtëpisë Besim Tahirit nga Ferizaj. Sipas tij gjithë të dëmë po vijnë nga punimet e një objekti banesor që po ndërtohet afër vendit ku banon. Për këtë ai së bashku me banorët e tjerë të lagjës Gëzim Sahiti e ka nisur edhe një ankesë në komunë. Pruna ime, si po shifët për ingjizimit, është bërë qarja komplet e depos dhe e shtyllës kryesurët të shtëpis. Edhe pse kemi inicuar raste edhe kemi këndoshtu edhe ankes në këtë drejtim, asë një institucion nuk ka marrë, nuk ka këthuj përgjigje në këtë drejtim. Si që me sënë të shtatë, komuna e Ferizajt e ka miratuar planin zhvillimor komunal qysh në vitin 2017. Në këtë rast, si pas ligjit për planifikim hapsinor, ekzekutivi i Ferizajt e ka pasur obligim që brenda 9 muajve t'i artoj harta zonale dhe planet rregulluese urbane për t'i përcaktuar kushtet ndërtimore. E si pas kena ngoshin nga rjeti organizatave Avonet, vlerëson se me lëshimin e kësaj leje ndërtimore është kelu ligjin në fuqi për planifikimin hapsinor. Në këtë rast, një Avoneti dhe qytetori kanë kundështuar kushtet ndërtimore me pretendimin se në atë vend këto kushte ndërtimore nuk janë harmoni me ligjin e planifikimit hapsinor, sepse thuhet që ka PZK dhe me ligjin e ndërtimit. E për këto pretendime, përgjigjen nuk patën të hënën nga komuna e Ferizajt. Për këto pretendime, televizioni ka tentuar të marrë një sharrim edhe nga drejtori i urbanizmit në Ferizaj, Arber Bytyshi, mirë për njëti gjatë ditës nuk ka qenë i praneshëm në zyrën e tij, e po ashtu edhe telefonin e ka pas të mbyllur. Nga prokuroria themelore në Ferizaj e kanë konfirmuar se tashme kanë inicuar rast për veprën keshpërdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar. Ju njoftojmë se prokuroria themelore në Ferizaj lidhur me këtë rast është në fazën e grumbullimit të provave dhe informacioneve për shkak të dyshimit të veprës penale keshpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Të shtatë ka tentuar të marrë një qëndrim edhe nga kompania projektuese, por që ata nuk kanë qenë të qasshëm gjatë së hënës. Por në këtë komunë ka 4 muaj që një segment i rrugës Ferizaj shtime ka mbetur pa asfaltuar. Kjo vonesë në punime po shkakton kolona e humbje po pësojnë edhe bizneset. Nga komuna e Ferizaj thonë kjo rrugë është projekti Ministrisë së Infrastrukturës. Qarkullimi i automjeteve është mjaft i vështirë, madje edhe kur ka raste urgjente. Për ta ruajtur veturën nga dëmtimet, nevojitet edhe nga dalësimi i shpejtësisë. Në këtë gjendje, segmenti rrugor Ferizaj shtime është që 4 muaj. Banorët këtu ankohen që rruga e pa asfaltuar po shkakton edhe kolona të gjata. Kolona e gjatë jetë 2 orë të pritë qëto, kur t'injsh na për grobë, pa na për vindë për kamosit me fmi me jesin në kolonë. E mungesa asfaltimit ka shkaktuar edhe humbjet të bizneset. Në rastin tjetër, na operojmë si biznes, kemi rëmbi dikon 30-40% shkaki se rrugë. Të tjeret, gishtin e fajsis e drejtojnë nga institucionet përgjithse. Komuna nuk vjen këtu, se komuna edhe na jemë fshatësarisht një mahal të tjetë 30 shpi, jemi kemi 1 km rrugën pashtru, edhe në komunë këna shkuve, hishpanon, kur
Po, jo, hekurulla, jo, kjo, jo, ajo, zvje, kërku shë burë. Nga komuna e Ferizajt thonë se kjo rrugë është projekt i Ministrisë e Infrastrukturës. Është një segment i cili është në mbikëqyrjen e Ministrisë e Infrastrukturës. Ata e kanë edhe kontratën edhe mbikëqyrjen e punimeve. Të vetmen pjesë në këtë projekt, komuna e Ferizajt e ka pasë hartimin e projektit i cili është dërzu në Ministrisë e Infrastrukturës në vitin 2017. Me gjitha të, Hajdini bënd të ditur se brenda javës dhe të përfundoj edhe asfaltimi i pjesës e mbetur. Tani më janë duke punu kompania me një intensitet jo shumë të lartë, por si pas fjallëve që kemi edhe nga Ministria Infrastrukturës, edhe nga bikqyrësi sa që kemi bisedu, brenda javës shpresojnë me asfaltu gjithë segmentin e rrugë. Interesimit të televizionit për këtë qështje nuk është përgjigjur të hënën Ministria e Infrastrukturës. Me të lashë po përballen edhe banorët e fshatit Drenoc në Prishtinë, nga rreshtjet e mëdha atmosferike, shtëpia e familjes Berisha është e pabanueshme tash e 4 ditë. Dëme u shkaktuan edhe në të mbjella, prandaj banorët po kërkojnë ndihmë nga komuna. Është vetmja mënyrë e qarkullimit në këtë rrugë. Me këtë situatë, po përballen banorët e fshatit Drenoc të Prishtinës tash e 4 ditë. Edhe këtë hën, familja Berisha nga larg po shikonin dëmet e shkaktuara në shtëpinë e tyre tashmë të pabanueshme. Atë natë rashi, s'kishte mundësi me shpëtu asnjë gjë në shtëpi. Me dhoma gjumi, me dhoma guzhine, me dhoma bujësore. S'kina mujtë me shpëtoa si gjithë. Po jetëm këj kom shqie tjene e galiru shpinë e vetë aty. Ka që gjëmë të rejme, s'kina asit pardhme. Sa të nalojë, që s'na legë kom shqie, ku do të shkoj? Do të gjej shpi me qëra. Ku do të dëmë legën që të plaj qëran. Ky nuk ishte dëmi i vetëm që u shkaktua. U deshen vetëm 10 minuta që mbi 5-10 pullat të ngardhnin. I munu dhe pullat dhe i morën. Shumita shkun, i morën, se u konë valë. Edhe tash e kam në freze në traktorit, që përshijet më kushtë këtu në bërë, është ai kultivatori, mjetët bëjësis për më nejë, se me brusalite, vegle, aparate, të në ato, që ka bëjësia, kreti kam garaj. E prej reshjeve të shiut, nuk shpëtoj asera e vetëm Berishës. Nga pamundësia për të bërë diçka, të gjitha shpresat i kanë në institucionet komunale. Nuk mund me hi hesh njerë. Ato edhe shkojnë dëmë krejtë. Duhet përgjithësh me hi me mirë, nëse ko rasat në e kush. Nëse s'ko, duhet me në qërtë. Drejtoria për siguri dhe emergjenca në komunën e Prishtinës ka vizituar zonat e prekura nga vërshimet dhe është në pritje të komisionit vlerësues. Të blokuara tash e sa dit janë hapësirat para komunave në veri të vendit, atje ku serbët vazhdojnë e protestojnë. Sot ata patën një motiv specifik, kundërshtimin e arrestimit të tre qytetarve, pasi këta dyshon se sulmuan gazetarët kosovar. Krejt ky zhvillim u monitoruan nga kfori e policia, të cilët nuk kursyen komunikimin mes vete. Ka qafër të stacionit e policisë e Kosovës në Lëpësaveq, nuk është e pjestar të këforit më parë. Kjo po të regon bashkëpunimin në styre, si dhe organizimin e nevajshëm, pasi që para objektit të komunës po organizuaj një protest. Protestuesit e komunës e Lëpësaveqit janë në numër më të madhë këtë të hënë. Kjo përshkak sepse kanë dalur të protestojnë lidhur me arrestimet e fundit që ka kryer policia e Kosovës në tërë veriun. Familjar të personave të arrestuar dalën për të mbajtur fjalime. Latët të këto nuk munganin, e gjithashtu edhe brohoriket e tyre. Pas afro një orë protest të gjithu shpërndan të qetë, përveç atyre që do të vazhdanin të qëndranin para objektit të komunës e Lëpësaviqit. Dërkohë në orët e para u lajmërua se kfori kishte vendosur një kordon, ku ndaloi policinë e Kosovës të hynte në këtë komunë. Kur ekipi të shtatë shkoi aty, nuk pati asgjë, madje të tillë nuk pati as rrugës. Po rrugëve të tjera të kësaj komune u pan ata që vendosin në rend e ligj. Tre pjesëtarë të njësisë së reagimit të shpejt po ndalonin veturat të dyshimta për ta rrugës për Lëpësaveq. Ato po kontrolloheshin në detaje e nuk lejohej të kalonte ndonjë dyshimt.
Gjatë kësaj periudhe kaluan edhe afro 10 vetura të këforit, të cilët përshëndetën pjesëtarët e policisë së Kosovës, të cilët vepruan njëjtë. Kurse protest ishte paralajmëruar edhe në sheshin Car Lazar, megjithatë qindra protestues nga Mitrovica e Veriut shkuan nga aty në drejtim të komunës së Zveçanit. Gjatë kësaj kohe, protestuesit brohoritën e kënduan këngë nacionaliste. Tre u arrestuan si të dyshuar, por sipas Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, ndaj punonjësve të mediave u organizuan 30 sulme që nga fillimi i protestave. Dalibor Spasić, Nemanja Vlasković e Uroš Vukasinović do të përballen me drejtësinë për këto raste. Nuk ja kanë zënë odhën askujt, vetëm po e kryejnë punën e tyre. Por raportimi gazetareve të mediumeve kosovare për situatën e protestat në veri të Kosovës duket se po ju pengon protestuesve serb. Pa kënaqësit ka shi medjave këta të fundit i shprehen me dhunë fizike. Kështu që në një periudhë kohore prej 3 javësh, në Asociacionin e Gazetareve të Kosovës janë regjistruar 30 raste të sulmeve kundër gazetareve, kameramaneve e fotoreportereve. E pikërisht për këtë vepër, është arrestuar nga policia e Republikës së Kosovës, Dalibor Spasić. Ai kishte sulmuar ekipet e medjave në Zveçan. Jo vetëm në këtë komun, gazetarët u sulmuan edhe në Leposavec. E mu për këtë sulme, edhe Nemanja Vlasković, do të balafaqohet me drejtsin. Në po të njëjtën komun, gazetarët u sulmuan edhe nga Uroš Vukasinović, i cili po ashtu arrestua së fundëmi nga policia e Kosovës. Diri me tani, për sulmet ndaj punonjësve të medjave, Vukasinović është personi i tretë që arrestohet. Tre pjesëtarë të policisë së Kosovës po qëndrojnë në Serbi pasi u kidnapuan të mërkurën e kaluar, pa u informuar për gjendjen e tyre. Nuk po planifikon të shkojnë në Bruxelles, kryeministri Kosovës Albin Kurti. Këtë përgjigje i pari ekzekutivit e dha nga Llapi, atje ku shënua dita e çlirimit. Gjithçka u bë gati duke menduar se mysafirin që po presnin do të vinte fiks në kohë. Por 15 minuta më vonë se koha e paracaktuar në oborrin e shkollës së Dumoshit në Podujev mbërriti kryeministri Albin Kurti. Vendosja e gur themelit për shkollën e re është arsyeja që e solli Kurti në Llap. Pa kaluar shumë kohë duke përshëndetur të gjithë, Kurti bashkë me kryetarin Shpejtim Bulliçi hodhën lopatat e para. Me që zhvillimet politike janë të vazhdueshme, kryeministri do t'i bëheshin pyetje, por po atë edhe preferenca që ka të mos pyetet. Jo për lajqokën e skoborin ata. Nga Podujeva, kryeministri pohoj që të martën pritet të mësohë gjendja tre policëve të rëmbyer. Tre policët të sletu rëmbyen me 14 qershor dhe pëmbohën rob, pëmbohën peng në Serbi, të vizitohën nesër nga ambasadori ynë Jetish Jashari. Kurti tregoj nëse do marë pjesë në takimin me palën sërbe. Pas këti rëmbimi, kur gjendja eskaloj edhe ma shumë, than e ani tash në takime në Bruxelles, her me 22 e her me 23 qershor. Unë kam thënë që do t'ju përgjigjem gjatë kësa jove, por një her po pres lojmin nga ambasadori jonë. Ndërko, po ati edhe një urim për nëzënsi që do të mësojnë këto. Lapianët e vegjel që do të ndritin Llapin duke mësuar këtu e duke punuar për këto. Pasaj, Kurti bashkë me Bulliçin udhëtuan për në qendër të Llapit, atje ku tash do të hidhet edhe një gur themel tjetër për një qerdhe. E pa humbur kohë, u bë edhe vendosja e tij. Për kapacitetet e këtij institucioni, foli sërish shefi ekzekutivit. Qerdhe, cila, siç e tha dhe kryetari Bulliçi, do t'i ketë 1400 metra katror. Do të jetë qerdhe me investim ofër 700.000 euro dhe kjo është qerdhja e dytë prej së është kryetar shpejtimi.
Kurse i pari komunës dha më shumë detaje rreth planeve që kanë për zhvillimin e arsimit këtu. Para 2 vitesh kemi ardhur me premtime që do i përmbushëm këto dhe është çerdhja e dytë publike që po ndërtohet në këtë periudhë kohore dhe po jepet në dispozicion fëmijëve të qytetit Podivës. Duke e përshëndetur punëtorët që po ndërtojnë çerdhën, Kurti pati edhe diçka për dikë tjetër. Punëvor. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka reaguar sërish për lirimin e tre policëve të Kosovës, të cilët u kidnapuan nga forcat serbe. Edi Rama përmes një postimi në Twitter ka paralajmëruar Serbinë se nëse nuk lirojnë policët e Kosovës, do të ketë bllokim të marrëdhënieve diplomatike në mes Shqipërisë dhe Serbisë. Sa më shumë mbahen në Serbi këta tre burra që edhe sikur ta kenë shkelur vijën e kufirit, nuk kanë kryer asnjë krim, aq më pak do të jetë mundur që marrëdhëniet tona bilaterale të mos bëjnë shumë hapa mbrapa, tha Rama në Twitter. Pa asnjë kusht të caktuar, kryeministri Albin Kurti e prezidenti serb Aleksandar Vučić duhet të udhëtojnë drejt Brukselit për t'u takuar, kështu deklaroi zëdhënësi i Bashkimit Evropian Petr Stano sot. Meeting has not been set yet. Data nuk është caktuar sepse palët nuk e kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Borrell pret një sjellje më të përgjeshme nga dy liderët. BE pret që ata të vinë pa kurzime. Bloku evropian po e përcjell situatën për të parë se a janë palët e gatshme për të gjetur zgjidhje. Ftesa e Borrellit është ofertë dhe mundësi për ta që të dëshmojnë se pas të gjithave mund të jenë konstruktiv. Nuk është ftesë për të kënaqur Brukselin, por është për nevojën që të ulen tensionet dhe për të ardhmen evropiane të qytetarëve të Kosovës dhe Serbis. E për këtë askush tjetër përveç Vučićit dhe Kurtit nuk është përgjegjës. Deri me tani nuk kemi dëgjuar përgjigje konkrete, përveç deklaratave jo konstruktive publike të tyre. Në Strasburg po qëndron një delegacion i cili po përfaqëson Kosovën në Këshill të Evropës. Për agjendën e tyre do të diskutojmë me deputetjen Ariana Musliu Shoshi. Zonja Shoshi, përshëndetje fillimisht, falenderoj për kohën. Përshëndetje, falenderoj juve për ftesën. A mund na tregoni se cili është angazhimi i delegacionit nga Kosova në Këshill të Evropës? Në fakt, ne jemi delegacion një përhershëm projekt sa e legislature, që nga se cila parti politike është nga një përfaqësues. Lëvizja vetëvendosje për Prosa Ronda Bugujevci e kryeson, pastaj është deputetin nga radhët e LDK-s Arben Goshi, nga AK-ja Besnik Tahiri, është Enis Kervan dhe une. Jemi delegacion i cili përfaqëson kuvendin e Kosovës në Asamblinë Parlamentare të Këshillit Evropës. E dim që pas vendimit të Këshillit të Ministrave, tani fjalën kryesore e ka raporti që do del nga Asamblia Parlamentare e Këshillit Evropës. Dhe pikërisht kjo është periudha kur dhe caktohen raportuesit të cilët do të luajnë rolin kryesor në evaluimin e Kosovës ku jemi pra në hapa drejt integrimit në këtë institucion. E din që shtyllat kryesore janë të drejtat e njeriut, demokracia, sundimi i ligjit, të drejtat e minoriteteve. Dhe një muaj më herë, pra është caktuar, janë caktuar dy ekspert të cilët do të evaluojnë pra se ku qëndron Kosova në aspektin të drejtave të njeriut dhe në aspektin e përputhshmërisë legislative me Këshillin e Evropës. Dhe tani në Komitetin për Politikë, nesër do të saktohet raportuesi pra kryesor që do të jetë për gjendjen e Kosovë dhe pastaj do të caktohen edhe dy raportues nga Komiteti për çështje ligjore dhe të drejtat të njeriut. Këta raportues pra do të bëjnë raporte të cilat do të prezantohen në Asamblejë të Këshillit, ku me 2/3 të votave do të votohen dhe do të dërgohen në Këshillin e Ministrave, pra që tjetë fjala përfundimtare drejt antarësimit të Kosovës në këtë institucion. Në këtë vizite kemi edhe kryetarin Konjufca, ku së bashku po bëjmë disa takime me delegacionet të ndryshme, me kryetarët të komiteteve, me kryetarët të grupeve parlamentare. Dim që ALDE pra është parti, grupi politik ku Partia Demokratikë është antarë me drejtat e barabarta, e po ashtu EPP është grupi ku LDK-ja merë pjesë. Dhe si antare që jemi me të drejtat e plota, pra zëri ndëgjohet edhe me këto grupe parlamentare, ku e dim që vendimet kryesore thuaj se mirë në grupe parlamentare, pastaj transmitohen tek
asambleja tek seanca plenare ku mbahet, mirë po në fazën në cilën jemi duhet që të ketë një lobim nga Republika jonë, pra nga ambasadat tona në vendet përkatëse, si që është Gjermania, si që është Zvicra, Franca, po edhe shtetet e tjera të cilat janë antarë të këtij institucioni, sepse kur themi për 2 të 3 atë është një numër i konsiderueshëm i deputetëve që duhet të votojnë në raportin. Zona Shoshi, në falenderoj që ishe pjesë e këtij edicioni dhe përshëndes nga studio Televizioni 7. Faleminderit, ju vesh të kënaqësi. Këtë edicion qendror të lajmeve vazhdojmë me të tjera informacione, veçojmë dy nga to. Vazhdon gjykimi ndaj ish-krerëve të UÇK-s në Hag, trupi gjykues kërkon shkurtim në kohë për marrjen në pyetje të dëshmitarve. Kryeministri Albin Kurti diskuton me komunitetin Ashkali, thotë se u ndan mbi 300.000 euro bursa për shkollimin e tyre. Në gjykatorën e specialës në Hagu paraqit dëshmitari i 10 i zyrës së prokurorit të specializuar në gjykimin në kundërthaqit dhe të tjerve. Para se të dëgjoj dëshmitari i cili është me nacionalitet serbë, kryetari i trupit të gjykues Charles Smith ka kërkuar nga palët që të shkurtojnë kohën për marrë në pyetje të dëshmitarve. Më pas vazhdoj dëshmitari i cili tha se ishte si rojtar pylli kur ishte ndaluar nga ushtarët e UÇK-s dhe për 56 ditë ishte keshtrajtuar dhe maltretuar fizikisht. Si pas ti, Latif Gashi kishte thënë se nëse nuk do të nënshkruan të këtë dokument, do të avrisnin. Pas pyetjeve të prokuroris, dëshmitari e nacionalitetit serb është intervistuar nga mbrojtja e të akuzuarve, ku është përballur me deklarata që i kishte dhënë në dëshmit para prake. Derisa është përgjigjur në pyetjet e avokatit të ish prezidentit Thaçi, Gregory Keho, dëshmitari me kodin 03540, ka thënë se gjatë vitit 1998 ka punuar roje pylli. Ai ka pranuar se u ka dhënë autoriteteve serbe informata rreth UÇK-s. Rreth 300.000 euro janë ndarë në bursa për shkollimin e komuniteteve jo shumicë. Kështu deklaroi kryeministri Albin Kurti i cili u shpreh i gatshëm për bashkëpunim më të madh me komunitetin Ashkali. Tryeza e rumbullakët i bëri bashk të gjithë. Nga ekzekutivi e përfaqësues të komunitetit Ashkali, u mblodhën për të diskutuar sfidat në shoqëri. I pari vendit tha se si qeveri janë të përqendruar që të krijojë një shoqëri me mundësi të barabarta. Për të harmonizuar veprimet tona strategjike në këtë drejtim, ne kemi tashmë disa të arritura të rëndësishme, siç është miratimi i strategjisë për avancimin e të drejtave të komuniteteve Ashkali dhe Rom 2022-2026. Për të parandaluar dhe luftuar diskriminimin, e kemi lansuar edhe platformën kombëtare për raportimin e rasteve të diskriminimit ndaj komuniteteve Ashkali, Rom dhe Egjiptian. Më tutje, Kurti shtoi se në mbështetje të komunitetit Rom, ati, Egjiptian dhe Ashkali, ka ndarë rreth 300.000 euro bursa për shkollim. Qeveria po punon për krijimin e mundësive të barabarta me fokusim në shkollim edhe në punësim. Shkollimi është e drejtë e garantuar me kushtetutë, si dhe kundër përgjigja më e mirë ndaj problemeve të kërkimit të lëmoshës në rrugë, punës së detyruar dhe martesave të hershme. Prandaj arsimin e lartë kemi bërë pa pagesë për të gjithë studentët, që t'i inkurajojmë të mos ndalen tek gjimnazi, tek shkolla e mesme, por të vazhdojnë edhe studimet universitare. Deputeti nga rrodhët e komunitetit Ashkali, Bekim Arifi, tha se kryeministri po e dëshmon që ky komunitet është i rëndësishëm për Kosovën. Falenderoj organizatat që e kanë mësuar që të mirëmi me këtë format. Është kënaqësi të bashkohemi. Me ju të flasim me së bashku për sfidat dhe mundësitë për komunitetin ton Ashkali. Kryeministri vartë mirë po e dëshmon që komuniteti Ashkali është i rëndësishëm për Kosovën dhe prezidencën e tij në çdo event. Sot ne jemi orë këto më shumë të dëgjojmë nga ju ide se çka mund të bëjmë së bashku. Në këtë tryezë u bë e ditur edhe për ndarjen e disa granteve të tjera.
Do qëndrojmë ende tek kjo ndeshje që luhet pas pak, në një lidhje direkte do ta kemi ish futbollistin dhe ish kapitenin e kombëtarës së Kosovës Anel Rashkaj, me të cilin do të bisedojmë në lidhje me këtë takim. Anel, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Atëherë Anel, na pren një ndeshje sonte Kosovë-Bjellorusi, çka pret nga ky takim? Po, pikëse pari presim fitoren, të domosdoshme, domethënë jemi favorit në këtë ndeshje, nuk ka diskutim aty, kështu që është një ndeshje që duhet ta fitojmë gjithsesi nëse pretendojmë të jemi në gol. Okej, në tri ndeshje që i kemi pasur këtë cikël kualifikues, të trija i kemi barazim, realisht e ke prit Kosova të jetë në këtë ranglistë deri më tani? Po, i kemi pritë pak më shumë, sepse e kam thonë në mahala që mendoj që kjo grup ka qenë shumë i volitëshëm për neve dhe ka qenë një rast shumë i mirë, sidomos për vendin e dytë, sepse Rumunia dhe Izraeli janë kombëtare stabile, por nuk janë ato kombëtare, dhe më thonë, si shkanë qenë disa vite më parë. Kështu që ka qenë dhe duke marrë në konsideratë edhe formën e lojtarëve tonë dhe në klubet që duajnë ata, ka qenë një shot shumë i mirë. Kështu që këto tri ndeshje, në më kemi pritur pak më shumë dhe në ka penalizu shumë, si dhe mos ndeshje kundër Andorës, dhe më kemi humbur dy pikë shumë të rëndësishme aty. Por edhe në ndeshje kundër Rumunisë dhe Izraelit, dhe më kemi qenë dhe më të ofertim të marrëm 3 pikë. Kështu që duke pa rezultatet, kemi prit pak më shumë. I përmendit të tri këto duele që i luajt i kombëtarja e Kosovës, po çka mungoj realisht që nuk i morën pikët e plota? Po nuk, dhe më thonë, në ato raste, këto janë ndeshje, dhe më thonë ndeshje kualifikuese, janë qëto e ndeshje të nuk janë të leta dhe ndoshta nuk i ki edhe shumë raste në ndeshje. Po ato raste që më thonë që i ki duhet të finalizosh. Në Izraelin e patëm një rast shumë mirë me Milotin në minutën e fundit, pastaj me Rumuninë patëm dy rastet shumë të mira me Vedatin dhe me Mërgimin. Kështu që janë rastet dhe më thonë që nuk në kësi ndeshë, ndoshta nuk ke shumë rastet, po ato rastet duhet të finalizosh dhe duhet të shënosh. Dhe këtu ka qenë mendoj që pak ai dallimi, sepse në kësi ndeshje nuk mund të pritë që ndoshta të fiton prej 4-0. Kështu që ato rastet që të vinë duhet të shfrytëzohen maksimalisht. Po flitë shumë, temë kryesore pa të shumë është trajneri Allen Xhires, qka në qovë se kombëtare jonë nuk arin fitore asonte, qva mendimi ki për këtë trajnera, duhet ende të qëndroj të Kosova apo të largohet? Po, mendoj që sonte është, mendoj që një është një ndjeqë shumë rëndësisht me dhe mëman për ekipin tonë, por edhe për trajnerin dhe mëman nëse nuk arin sonte fitore, atëre mendoj që do kje fështirë të vazhdohet, por të shikojmë se si rrjedhin gjërat, por të gjithë e dimë se sot jemi favorit kryesor dhe nuk guxojmë të bëjmë hap mbrapa sot. Për fund, Anel, po du mundohet të një status që ke bërë para disa kuhe për skuadra kosovare, pra për Superligën e Kosovës, ku në tërtë tjera është ke thonë mare e keni degradu futbolin kosovar. Se ke pa këtë edicion të futbolit kosovar? Po, tash, ndoshta ka qenë pak edhe momenti, dhe më dhe në kanë qenë reagim pak i gotëshëm, por duke marë parasysh shumë herë, dhe më dhe në kanë dohë në ndeshje që kanë qenë shumë të rëndësishme, kanë dohë disa gjëra që ndoshta kanë qenë shumë të dyshimta, dhe për atë arsye, dhe më dhe në kanë reagu, sepse nuk është qërdiqme që të rëndësi ndeshje të rëndësishme, dhe më dhe në dohë në si gjëra në 2-3 ndeshje, dhe më thonë, njëtë në kohë të ndodhin kësi rastet të dyshimta, të gjithë e kemi po, dhe më thonë, që ka nduar në atë ndrime, trajneri duka qenë aty, portieri ndrohët, dhe më thonë, në minutën 105, pas taj goli pranuar aty që ndodhë. Janë rastet, dhe më thonë, që nuk janë pak të dyshimta dhe nuk i kanë hije, dhe më thonë, futbolit tonë, por tash nuk mund të bine konkludim 100%. Se ka qenë ndoshta diçka më shumë, por është e dyshim dhe duhet të punojmë shumë në atë aspekt që mos të lejojmë që kësi ndeshje të përsëriten, dhe sepse është në pyetje imazhi futbolit tonë, është në pyetje e ardhmja e futbolit tonë, dhe kësi nuk guxojmë të lejojmë që kësi ngjarje të anjullosin futbolin tonë.
Anel, po shpresojnë që komentarja jonë sonte të na gëzoj me fiturë dhe unë po të falenderoj shumë për këtë lidhje direkte. Faleminderit. Atë shikues nderuar, tani do të kalojmë këtu në diçka tjetër. Robin Haxhi Krasniqi sot ka mbajtur konferencë për media para duelit që do ta ketë më 5 gusht këtu në stadiumin Fadil Burri të kryeqytetit me boksierin francez Muhamedi. I shohim detajet. Më 5 gusht në stadiumin Fadil Burri në kryeqytet do të zbres boksieri kosovar Robin Haxhi Krasniqi për meçin e tij të radhës. Krasniqi do të pallavaçohet me francezin Najib Muhamedi në kategorinë WBC Silver gjysmë të rëndë. Robini tha se është një ëndër e kthyer në realitet që meçin e radhës e zhvillon në Kosovë. Unë me krenarinë më të madhe edhe jam shumë i lumtur që më në fund po realizohet ëndra ime. Kam pas ëndër gjithmonë që një ditë nën qiellin e Prishtinës të boksoj edhe këtë kam prit që të marrë njëherë shumë tituj, të korri shumë sukses, të bëj një histori shumë të madhe dhe që gjitha ti mbledhi edhe atë mbledhja atë sukses që më në fund të abim në Prishtinë. Unë atë natë kam një natë shumë të madhe, ku përkraja gjithë është e nevojshme. Trupi jam atë natë nuk do të shprej vetëm sportin, por dua që të tregoj gjithë botës se kush jemi na. Në kraun tjetër, rivali ti, francezi Muhamedi, tha se të boksej në Kosovë është nderi veçantë. Me ekipin tim do të jap gjithçka nga vetja, por edhe do të respektoj gjitha traditat pasi kemi të njëjtën fe. Unë premtoj se s'do të jetë luftë e lehtë as për Krasniqin e as për mua. Do të jetë luftë e madhe. Unë kam boksuar edhe në Las Vegas, kështu që numri i madh i tifozëve vetëm sa më motivon më tepër. Sef Maurer, trajneri Robin Krasniqit, nuk i kurse fjalët e mëdha për boksierin e tij. Faleminderit. Krasniqi është i përgatitur për këtë meç si asnjëherë më parë. Ai stërvitet më së tepërmi. Është privilegj të punosh me një sportist të madh si ai, me përvojën që e ka. Nuk ka nevojë për shumë këshilla si ta mbush kundërshtarin. E trajneri kundërshtarëve nuk dha ndonjë premtim, vetëm falenderoi për mikpritjen që është bërë në Kosovë. Organizatori i këtij evenimenti do të jetë Azem Bujupi, i cili dha detajet e këtij organizimi madhështor. Sot e bëjmë edhe zyrtare, domethënë që me datën 26 do bëhet edhe lansimi zyrtar i biletave, se me datën 3 kemi filmin dokumentar për rrugtimin e jetës së kampionit Haxhi Krasniqi. Pas filmit dokumentar kemi një lloj ekspozite me 36 fotografi, të cilat e shpalosin atë që ne kemi përjetuar si popull. Ky meç do të organizohet në kryeqytet, se kryetari i saj përparim Rama u shpreh të jetë i lumtur me këtë ngjarje. Ma ndiem shumë krenar që për herë të parë po e organizojmë një event të tillë në pas luftën në kryeqytetit. Është një event me përmasa botërore, një event e cili pas me siguri ka me qit Prishtinën ashtu në rangjet botërore për boks. Robin Haxhi Krasniqi në boks profesionist ka 52 fiture, prej tyre 20 me knockout, së dhe 7 humbje. Ai gjatë karrierës së tij fitoi edhe titullin e përkohshëm të botës në versionin WBA. Kundërshtari i Krasniqit Muhamedi ka 45 fiture, prej tyre 28 me knockout, së dhe 9 humbje. Me lajme të përgatitura nga redaksia e sportit e përmbyllim këtë edicion qendror të lajmeve, për këto dhe shumë informacione të tjera, vazhdoni të informoheni në kohë reale në gazetaexpress.com si dhe në të gjitha rrjetet tona sociale. Pas pak do të jeni me Mendim Rrugovën me parashikimin e motit, e më pas duke filluar nga ora 20:45 do jeni me emisionin Pressing me Leonard Kërçukin. Ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.